që të mos bëhet edukat dhe tërbije i përgjithshme muslimanëve, që gabimet e njerëzve i përmend me emra. Zotën edhe kjo është mesazhi kuranor, që Allahu Azza wa Jall emrat e atyre njerëzve nuk i përmend. Por i thot, dhe ka në disa njerëz, ka një grup njerëzish. Dhe kjo është edukat tërbije islame që kur të regojmë për ndonjë dukuri të keqe, me rëndësi është shtjellimi i dukurisë së keqe, e jo përmendja e njeriut. Me rëndësi është na ta përmirësojmë situatën, e jo ta nënçmojmë personin, gabimtarin. Sepse për çdo gabimtar, sado që është gabimi i tij i madh, ka hapësirë për të pendim dhe përmirësim. Dhe askush nuk ka të drejtën me nënçmu mëkatarin gjunahçare. Nënçmimi i mëkatarit gjunahçarit ndonjëherë mrin si mëkat më i madh të jetë se sa vetë mëkati i gjunahçarit. Ti që mendon se i mirë, kur merr guximin me nënçmu një njeri që bën gjuna, ki gjuna e jot ndonjëherë ka mundësi më bën më i madh se gjuna e atij që ti je duke e qortun. Për këtë shkak, njeriu kur sheh gabim dekant, ja e përmirëson me dorë, ja e përmirëson me fjalë, ja e përmirëson me zemër, ama as me dorë, as me fjalë, as me zemër zguzon me nënçmu. E vëreni dallimin. Që Allahu Azza wa Jall përmend dhe thotë disa njerëz, edhe çështja këtu është shumë e rrezikshme. Nuk është gjëna e thjeshtë, nuk është mëkat. Që ta bëj sot e dependon nesër atë shkolla, jo vëllezër. Shiqoni çfarë situate e rëndë dhe vështirë, çfarë mëkati i madh, megjithatë Allahu Azza wa Jall nuk i përmend me emra mbi emra. Edhe pse përmenden në disa transmetime të Ibn Abbasit radhiyallahu anhu, 13 persona me emra dhe me mbi emra. Wa minan nas. Por metodologjia e muslimanit, ajo metodologjia e përgjithshme, fetare, edukat, tërbije, që kur bën dikush gabim gjuna, që na, nëse gjuna e tij ka qenë publik, është i ditur, shiqoni është publik, kur është gjuna i fshehur mes atij dhe Allahut, s'kemi të drejtë me shpalos. S'kemi të drejtë me shpalos. Sepse shpalosja e shumë gjunaheve me shumë persona legalizon gjunahin. Atëre kot që ti këshillon, kot që ti më ndelë se nasihat e ban, kot e ki badjava, sepse normalizon mëkatin gjunahin. Kur ta ndëgjon një njeri dhe ti si njeri që mendon se duke bo mirë, filoni bo një zuna, filoni ka pira ki, filoni ka bo ketë, filoni ka bo atë, a i tjetëri çka do të thotë? Po normal be kanë gjithë të njerëz i be kanë gjithë të këqija, dhe me shumë normal kanë me bot këqija. Për këtë shkak, gjunat e njerëzve, esenca dhe edukat fetare dhe obligim fetar mbetet që na mi msheh. Thot Muhamedi s.a.s. Kush që janë fsheh një vllaut të vet një mëkat, seter Allahu lehu fi dunya wal akhirah. Thot Allahu atij mëkatin jam msheh në dunjë dhe në ahiret. Gjënojnë tënë dhe Allah të mshef në një dhe në ahiret. Kush ja ka dhonë dikuj të drejten me a shpalos gjënojat njerëzve. Edhe në qofta janë me qëllim të mirë, s'ki të drejt me a shpalos gjënojat. Nuk ke të drejt me a shpalos gjënojat, as kujt. Për këtë shak shëriati i ka vëndu atë kushtet e rënda për verifikimin e amoralitetit, sa që në historinë e njerëzimit nuk ka ndodhë, që nuk ka ndodhë rast që të mlidhen 4 dëshmitar me dëshmu për amoralitet. Nuk ka ndodhë, ala, e dini. Dispozita e dëshmis për amoralitet me 4 dëshmitar është qish para 1400 viteve, deri sot, hala s'ka ndodhë 4 dëshmitar me dëshmu dhe me atë dëshmi mund dëshku dikush, asë njëherë. Por shumicën e rasteve, ja personi ka tregu vetë, ose ka ndryjet me mëkatin e vetë dhe s'ka mujtë mu argumentu një mëkat i tjerë. Atena sot çka ndodh, ki ban kështu, vetë që thot lafës, pse se s'ka kush e ndëshka. Për këtë shaka vëllezër, kemi kujdes, metodologjia e Kur'anit është që kur çojmë dukuri, punë të këqija, themi çka o punë e disa njerëz po bëjnë kështu.
Jona me thonën, një njeri në safin e 5 kanë e 6, i treti me majis të kaltërt, ka bo gjinat, qëto. Po përmendja dhe emrin, çka u bo? Kjo nuk është edukat tërbije fetare. Metodologji e Kur'anit është që kur ta shofsh dikan duke bo gjina, me dhim zemra e mu larguti nga i gjina, jo ti me vëzhguat, me përcjell. Subhanallah, si që është disa njerëz bëjnë studime, ulumtime për gjinat e huja. I ka dënu Allah pin dunjo, se kuptojnë se kanë deviju duke mendu se janë të dzum. Falë 5 kohë namaz, gjithë natën, ulumton në për internet, ku që kam i gjithë gjuna edhe mëkat, që t'ja shpalose. Kjo është kulminacioni i devijimit. Kjo është devijimi mbi devijim. Hiq pa e marrë vesh se ka deviju, duke mendu se është në rrugë drejt. Kjo është më e keqa. Për këtë shak, kam përmend dietarët se hilja në fe është më e keqe dhe më e rëndë se sa gjunahi, sepse njeriu pin alkool, njeriu ka mundësi me vjedh, njeriu ka mundësi me bo zina, besimtare, gjitha këto ka mundësi me bo. Ama e din se ka bo gabim dhe shpreson të Allah në ditë ban tybe, të Allah në përmisoft ma farë, s'pakun moment i vjen keq. Ama ki që mendon se është duke bo mirë, duke o kërku dhe u lumtu gjinat njerëzve, duke o shpalos, emrat mbi emrat, mirë për atë. Mirë për atë, vaj për atë. Allahu, me të vërtet, e ka dënu dikan pa qeni vetëdijshëm. Dhe themi përsëri, as njerë nuk është vonë që njerë jo të përmirësot. Dhe dje fort mirë se nëse ndë njerë ki bo hulumtimin e mëkateve të vllaut tënë, apo të ndonjë besimtari, kush do qoftaj, dje se ke bo ndonjë gjunat mas. Që Allah me të sprovu mu marë me gjunat e uja, veca mu marë me gjunat e tuja. Shqeni metodologjin e Kur'anit. Me yekule amenna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin. Dhe ka disa njerëz që thonë, kemi besu në Allahun, kemi besu në Allahun azza wa jall, amenna billah, kam besu në Allahun azza wa jall, wa bil yawmil akhir, nuk janë maftu me dëshmi se kam besu në Allah, por që kanë thonë kemi besu edhe në ditën e gjykimit, është përqen në ditën e fundit. Pse? Sepse me ditën e gjykimit është fundi i kësaj botës edhe fundi i punëve tua. Për këtë shak, yawmul akhir është përqen dita e gjykimit si ditë e fundit e ekzistimit të kësaj bote, ekzistimit tënd dhe e mundësisë për me vepru. Këta njerëz kanë thonë kemi besu në Allah. Me një kullo, vazhdimisht tonë, që qëni infinitiv është, me një kullo, i që pandalë, thot, nuk thot me në kale, ka thonë, kone kalume dhe qaqë. Jo, këto kanë thonë, janë duke thonë dhe do të thonë për sëri. Kjo është, për infinitivi është proces në kalumën, në tashmen dhe në të ardhmen. Këta bura, kanë thonë se kanë besu në Allah dhe në ditën e gjykimit, janë duke thonë që kanë besu në Allah dhe do të thonë që kanë besu në Allah. O ma unë bi mu'minin, thotë Allah. Ato në realitet se janë musliman. Kanë rejnët. Janë shtirë se kanë besu në Allah, as kanë besu në Allah në realisht. Allah azza wa jall nuk u shpalos emrat në Kur'an. Allah azza wa jall duke vadit fshehtësinë, duke vadit zemrën, duke vadit do të thotë situatën atyre njerëzve që s'ka dyshim kur Allah thot për dikan se gënjesa e gënjeshtarësh, a ka shive, s'ka më shive mos asaj. Dëshmiet Allahut azza wa jall. Por megjithatë Allah nuk ka përmendje emrat. Që mos bëhen njerëzit tillë që gjunaqtarët me përmend me emra. Për këtë shkak vëllezër, është bo bela bashkohore përmendja e emrave për mëkate. Kjo është alo më ekstreme. Përmendja e emrave për mëkate. Përmendja në gjuna thot po filani. Përmendja në gjuna po thot filani. Është bo brend i një gjunajt filani. Në çfarë drejte e ban ti këtë? Kush ne ka thonë edhe këtë drejt gjunat mua mvesh më ka gjunaqtarëve edhe më alon si gjunat të tyre. Do shta pendon. Ku mbesin fjalët e tona?
Kush na ka dhënë neve këtë drejt me mendu se na shkum në xhenet e këta tjerë shkum këtë xhenem? Pika kjo guxim. Pika kjo siguri. Kurse na nesër ka mundësinë mëngjes, Zoti na rujt muçu, jo musliman. As ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marrë son zamanit, ka marrë kiam para kiametit, njerëz me flet imanli ka muçu pa iman. Do zgjon sabah pa iman. Kanë zgjon sabah pa iman, kanë mëra me flet si besimtar. Kush ne dha neva drejtën ekskluzive me mendu se në në xhenet e tjerë më kitë në xhenem. Edhe na shtash mi përmend gjunaqart me emrat e tyre. Dhe bile Zoti na rujt që dikush edhe në emër të fesë dhe dinit bën studime ulumtime mendon se davet o duke bok. Ki davetgji shejtanit është. Davetin i këtij as shejtani s'mundet me emri. Kjo është shejtani në akhras. Ato që e bëjnë këtë punë e dinë fort mirë kuptuan çka ju thash. Shejtanun akhras. E Zoti na rujt njëri me mrin këtë drejtë mu vetë pëlqy. E me mendu se kjo është i mini këtë gjithë tjerë janë të këqenë në xhenem, kjo është kulminacioni i devijimit. Kjo është kulminacioni i devijimit. Kjo ndodh kur një njeriu të ngurcohet zemra e ta pëlqen veten e të mendon se kimo është pa gjunohe, gjithë tjerët janë të këqie me gjunohe. Nuk mbetet njeri i mirë, nuk mbetet njeri i ndershëm për te, nuk mbetet njeri i dishëm për te. Wallahi billahi, në ndodh me bo biseda me njerëzit dhe me lon me fol për njerëzit me bo gibet, është në gjendje 20 orë që ndron me ty të pinë kafe dhe çaj. Pse epshe ka? E ka pasim të epshit. Një mesele me fillu me ta, mas 5 minutave qot për tavolinës shkon. S'ka durim dhe sabër, në çështje të dinit, debaton, edhe të ndronë mendime ndryshe. Kurse për epsh, për heva, për me fol, për ndelin e huj, me orë të tëra, me aliju, 20 orë rinë me tire, të banë mik të njëtës. Vetëm t'i banin muhabet në sherjen dhe të keqen që e ka. Por kur gjenë puna një mesele të dinit, njëtën mesele me bisedu me ta, 2 minuta s'mundesh me qëndru, bashk me te. A me mendu ndryshe me te, bot qiamet. Ti në xhenem e aj ma i miri i dunjos. Shënë metodologjinë e Kur'anit. Na Kur'anin e kemi për pasim Allah. Libri unë është Kur'ani, nuk janë njerëzit. Ne nuk kemi lidh për njerëz. Dhe nuk është metodologji e sunetit më lidh për njerëz. Njerëzit vinë e shkojnë, udhëzon e devijon. Hoxhë dietare ai e ke udhëzon e devijon. Nuk lidhemi për njerëz, lidhemi për hak. Lidhemi për hak. E njerëzit e hakit i kanë cilësit e veta, por çdo sen me kufi. As kanë se ngrisin për te kufive të që ka përcaktuar Allahu dhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. As kanë se ngrim manal sa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sado që është dietari i mirë, hoxhi ndershëm, ka kufit e veta në respekt dhe nder. Dhe të kemi kujdes që këtë metodologji, këtë mesazh kuranor, fisnik, hynor, ta marrim dhe ta bëjmë pjesë të praktikës tonë të përditshme. Kur të flasim, themi është bërë dukuri në mesin tonë që të hapëm bastore sportive. Jo me thonë u hap një bastore sportive, filoni e hapi në shpinë e filonit e filoni shkon në lunë atje. Kush ta dha këtë drejtë? Pse i etiketojnë njerëzit me gjunohe? Ndoshta janë pendu. Ndoshta është që tërkosh s'ka lidhje njeri. Ndoshta. Pse përmend me, po edhe mos me qenë, asë një ndoshta. Pse e përmend emrin e mëkatarit? A ki përqedim të nënçmojsh atë, a ki përqedim me nënçmu mëkatën, gjunohin. Vëllahi, shpesher, na kemi defekt në jetin tonë dhe shkaku i një jetit ndodhe në këto gabime. Sepse kur e ki një jetë me luftu gabimin, e përmend gabimin. Kur e ki një jetë me luftu personin, me nënçmu personin, e përmend personin. Dhe këtu dhe në shesh një jetin. Me gjuhën tonë dhe e shprej se ka defekt një jetin tonë, qëdhimin tonë. Nuk është metodologjia Allah të azzogjel, e asë Muhamedi s.a.s. në përmirësimin e gjunaqarve me o përmend emrat e tyre. Përveç se në rast është jasë zakonisht të ralla.
Kini pa me emra në përmend Ebu Lehebi, Firauni, ai ki për të keqe, që kanë vdekë si të këqe. Me emra janë pak në Kur'an për të keqe që janë përmend. A sa ajete kuranore kanë zbrit për njerëzit gjunahqare, mëkatar, e gabimtar, që Allah Azza wa Jalla nuk va përmend emrat. Që të mos na bëhet cilësi të miremi me emra, por se të miremi me probleme dhe gabime, të përmirësojmë ata dhe me anë tyre të përmirësojmë edhe personat. Na kemi qef që një gjuna që shpërndahet në mesin e muslimanëve me eliminu atë gjuna. Hala ma qef kemi ku të eliminojmë atë gjunahin, të afrojmë atë vllajën tonë që ka bëu gjuna, ta kemi afër vetes. Ta kemi edhe ato afër vetes. E jo na hem vllajën, hem gjunahin të mos i largojmë, të mos i përmirësojmë, por se t'i largojmë nga mision. Zoti na përmirësoftë, na zbut zemrat.